تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمداً عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فلندريمة تلاف دريمة تاكم بتم الله تبارك وتعالى صلواتت وسلامت شوفشين پر تدرگواري نتي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم پر فاميليا نتي شوكت اتي سيدا پر تجيث اتا چين ديكين روغن اتي صلى الله عليه وسلم دري نديت نجيكيميت. نفهيم غلزر تندروار ka thënë autori Ibn Qudamah al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, wasahu ala thalathati adrub, dhe harresa është tre loje. Thot Sheikh Salih al-Fawzan hafidhahullahu wa ra'ah, asahu huwa al-khata'u fi s-salati bi sababin nisyan, wa hadha ya'rudhu lil-insani wa qalla man yaslamu minhu. حتى الرسول صلى الله عليه وسلم ما سلم من السهو في الصلاة، ولله في ذلك حكمة من أجل أن يبين للناس ماذا يفعلون إذا سهوا في صلاتهم. ثوت حفظه الله ذي هاريسا أشت غابيمي نناماز برشكاك تهاريساس ثوت كيو اندوذ نيريوت ذي تباكتين أتا چه شبطوين بريكساي، sa që edhe të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam i ka ndodhur kjo në namaz. Dhe për këtë Allahu ka urtësi, thot Sheikhu, për të asharuar njerëzve si të veprojnë nëse ju ndodh atyre harres në namaz. Thot më pas, wasahu kama dhakara al-fuqaha'u ala thalathati anwa', imma an yakuna bi naqsin min as-salati أو بزيادة أو بشك لا يخرج عن هذه الثلاثة وكل نوع له حكم. Thot dhe sejtë ja haresës apo haresën në namaz, si që kam përmendur fukahat, ndahet në tre loje. Ose të jetë mangësim në namaz, paksim apo mangësim, apo të jetë shtim, apo të jetë dyshim. Thot Sheikhu, dhe nuk ka loj tjetër përveç këtyre treve, dhe se cili loj prej këtyre e ka normën e vete. Thot Ibn Qudame, e haduha zijadet u fi'lin min gjinsi haka rak'atin au ruknin, fa tabtullu salatu bi amdihi, wa jesjudu lisahwi. E para është të shtojnë do një vepër prej namazit, si kurse të bëj një rekat më tepër, apo një rukën, një shtyl më tepër. Thot Ibn Qudame, namazi prishet nëse ky shtim ndodh qëllimisht. Mirë, për nëse ndodh me harres, atëherë e bën sejden e harresës dhe normalisht e kompenzon shtyllën. Thot Sheikh Salih al-Fawzan në shpjegimin e kësaj fjalie, El qismu l-awwalu min as-sahwi az-ziyadatu fiha, fa in zada fiha muta'ammidan batalat salatuh. Pra loji i parë i sejdës të harresës është të shtojë në namaz diçka. Dhe thotë Sheikhu, nëse shton diçka qëllimisht në namaz, namazi i këtij prishet.
لكن إذا زاد فيها سهوا فإنه يسجد للسهو سجدتين بعد السلام. Mirpo nëse shton diçka në namaz me harres, atëherë ky njeri bën sujudës sehu dyher pas selamit vë të sihu salatu, dhe namazi i këti është i sakt. Dhe do të vinë normat më të detajsh me rëthësaj, më pas thot, vë hadhe lë emru këtë hasale lë nëbiji sallallahu aleyhi ve sellem, fe innehu seha vë zade fi salati vë seha vë në kasa minha, كلاهما حصل من النبي صلى الله عليه وسلم وذكر في الشك حديثا يأتي إن شاء الله ثوت ذكيو إي كان دوذور إذا بروفيتي صلى الله عليه وسلم أي كهاروار ننامز ذكابر ديشكا متأبر ذا باشتو كهاروار ذكالون ديشكا تمانغت بري نامازيت تدويا كتو إي كان دوذور بروفيتي صلى الله عليه وسلم. Dhe thot Sheikh Fauzan dhe autori ka përmendur një hadith sa i përket shekit, pra sa i përket dyshimit në namaz. Më pas thot, kauluhu ziyadatu fi'lin min jinsiha, e min jinsi salati ka rukuin au sujudin zaidain. Dhe ndërsa sa i përket fjalës së autorit ku thot të shtoj diçka prej veprave të namazit, thot shejhu prapë veprave të namazit si kurse rukuja apo sejdeja e tepërt. Fa hadha huwa sahhu alladhi yujbaru bi sajdatayhi sahu. Thot, kjo është ajo që përmisohet me sejden apo me dy sejdet e harreses. Fa in kana mutaammidan fa salatuhu tabtul. Pra nëse ky shtim kjo të prim doth qëlimish, namazi i këti prishet, o leukane min gjinsi salah, edhe si kur tjetë diçka prej namazit, nëse bëhet më te për një rekat apo një ruku, qëlimisht, namazi i këti prishet, li ennehu zade fiha mute ammiden, pasi që ky e ka vepru këtë të prim qëlimisht. Emma i dhe zade fiha sehuan, fa salatuhu sahiha, vë ju gjbiruhu bi se gjdete i sehu. Dërsa nëse shton diçka më tepër në namaz, prej veprave të namazit, për shkak të harresës, namazi i këtij është i sakt dhe ky shtim përmisohet me apo korrigjohet me dy sejdet e harresës. Thot Ibn Qudame, "Wa in dhukira wa huwa fi ar-rak'ati az-za'idati jalasa fi al-hal." Dhe nëse përkujtohet pra namazliu duke qenë në rekatin e tepërt, ulet me njëherë, pra pasi që të përkujtohet dhe ti kujtohet se është në rekatin e tepërm. Thot Sheikh Salih, jani i dhe kame ila rabiatin fil maghribi, au ila thalithetin fil fejri, au ila khamisetin fil rubaijeti nasijen, fa idha tadhakkara aw dhukira wa subbiha bihi fa innahu yajlisu fil hali wa law kana qa'iman aw yaqra. Thot pra, nëse dikush qohet në rekatin e katërt në akşam apo në rekatin e tretë në fejr në sabah apo në rekatin e pestë në namazet katër rekatshe me harres dhe e përkujton dikush apo i kujtohet apo i bën dikush tesbih dhe i thot subhanallah, atëherë në momentin që realizon se është në këtë teprim, thot që i hu ulet me njëherë, edhe si kurse të këtë filluar me kijamin dhe me ledzimin. Dhe më pas thot, wala jeste mirru fi zijadeti fi salati mutaammiden ba'de ma jetë nebbeha au ju nebbeha, pel jeqlisu fi l'hali wa jesjudu lisehu. Dhe nuk vazhdon, thot Shejhu, asesi në këtë shtim dhe të prim në namaz që ka bërë, pra qëllimisht tash, pasi që i është përkujtuar, apo i është kujtuar, se është në një të prim, në një gabim të tepërt, atëherë kjo njeri ullet me njëherë dhe në fund i bën dy sejdet e harresës. Thot Ibn Qudame, walau fa'ala ma lejse min gjinsi salati, lesta wa amduhu wa sahmuhu, fa in kane kathiran abtalaha. Ndërsa,
nëse vepron diçka në namaz. Prej veprave të cilat nuk janë prej veprave të namazit, thot e njëjtë është a bëhet qëllimisht apo a bëhet me harres. Norma është e njëjtë, fe inkane këthion e pëthalaha, nëse kjo lëvizje e tepërt në namaz, nëse është e shumët, atëherë e prish namazin. Dhe do të përmes Sheikh Salih kushtet që duhet plotësuar për të prishur namazin nga lëvizjet në namaz që si janë pjesë e namazit. Thot Sheikhu, idha fa'ale ma hua min ghejri gjinsi salati mithle lmeshji, wal haraketi lneti min ghejri gjinsi salah, fa hadha la yajuzu fi salati, walakinahu la yabtuluha illa bi shurut. Nëse vepron diçka që s'është pjesë e namazit, sikurse ecja në namaz, apo lëvizja që s'është prej lëvizjeve të namazit, thotë Shehu, kjo nuk lejohet në namaz. Mirë po, nuk e prish namazin përveç se nëse plotësohen tre kushte. Kushti i parë është, në të kune hadhihi ziyadatu mutawaliya, të jetë ky shtim dhe ky teprim i vazhdueshëm. Kushti i dytë, an yakuna mutaammidan, të jetë qëllimisht. Dhe kushti i tretë, an yakuna li ghayri hajatin, të jetë pa nevojë. Pra nëse është në mënyrë të vazhdueshme, qëllimisht dhe pa nevojë, atëherë kjo lëvizje dhe ky teprim në namaz që s'është prej namazit e prish namazin. Emma idha kane jesiran fe innehu la jabtulu salah, kan jakhtu khutuatajni au thalatha, fe hadha la jabtulu salata, au kame bi ta'dili thaubihi, au bishtihi, au imametihi, fel haraketu ljesiratu ma tubtilu salata. Thot ndërsa nëse lëvizja është e pakt në namaz, si kurse të hec 2-3 hapa, thot kjo nuk e prish namazin, apo si kurse të lëviz për ta drejtuar thëubin e ti, pra teshat e ti, apo imamen e ti, e kështu me radhë, thot Shehu, lëvizjet e vogla nuk e prishin namazin. Wa kedhalika al haraketu idha kanet li hajetin e idhan fela bëse biha. Njejt edhe nëse është lëvizja për nevoj, thot nuk ka gjo Shehu, pra nuk e prish namazin, mithla an yataqaddama fa yaftah al-baba liman ista'dhana alayhi fa hadha la ba'sa bihi. Thot sikurse të ec apo të afrohet karshi derës për të hapur derën pasi që dikush ka marr leje për të hyrë brenda. Thot edhe kjo nuk ka gjë shejhu pasi që është për nevojë. Mithla ma fa'ala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam haythu taqaddama wa fataha al-baba li Aisha wa huwa yusalli thumma 'ada wa kammala salatahu. Pasi kurse i ka ndodhur profetit sallallahu alaihi wasallam, i cili është ka ecur përpara dhe e ka hapur derën Aishës radhiyallahu anha duke qenë në namaz, dhe më pas është kthyer dhe ka vazhduar namazin e tij. Amma idha kana al-fi'lu yasiran wa tawala fa innahu yubtilu as-salata li'an majmu'uhu sara kathiran, amma idha kana lam yatawala fa innahu la yadhur. Tho që i humir po, nëse kjo lëvizje në namaz bëhet në mënyrë të vazhdueshme, edhe pse mund tjetë e pakt, mirë po në mënyrë të vazhdueshme, tho të prish namazin, pasi që nëse i mbledhim gjitha këto lëvizje të paktat vazhdueshme, bëhen shumë lëvizje, mirë po nëse nuk bëhet në mënyrë të vazhdueshme, nuk ka dëm dhe nuk e prish namazin. وإن كان يسيرا كفعل النبي صلى الله عليه وسلم في حمله أمامة وفتح الباب لعائشة فلا بأس به. ثوت ابن قدامة درسا نسه لفيزيا أشته باكت سيكورس كفبرو البروفيتي صلى الله عليه وسلم دوكا انبايت بسنتي أماما ذا سيكورس كفبرو نيج ذا يكا هابور derën e ishes në namaz, thot Ibn Qudameh, nuk ka gjë. Sheikh Salih al-Fawzan thot, fër Rasulu sallallahu aleyhi wa sallam e salla bi ashabihi wa hua jahmilu hafidatahu Umamata binta Ebil As ibn Rabi' ibnete ibnetihi Zainaba radhiyallahu anha.
فإذا سجد وضعها وإذا قام حملها فدل هذا على جواز هذا العمل. Thotë sikurse i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam duke i falur, pra duke qenë imam duke u falur me sahabët, e ka mbajtur në krahën besën e tij Umamen të bijën e Ebil Asit dhe të bijën pra e bijës e ti Zejnebit radhiyallahu anha. Dhe kur shkonte në sejdë sallallahu alaihi wasallam e linte atë pra mbesën, dhe kur qoheshte prap në kijem e merte në krah. Thot Sheikh Salih al-Fauzan, fedella ala gjewazi hadhe l'amel. Ky është argument për lejimin e kësaj vepre. Wa in kane min ghejri gjinsi salati, idha kane li hajetin, كذلك كان يصلي بأصحابه ثم صعد المنبر ثم نزل وهو يصلي ليراه أصحابه ويتعلم منه الصلاة فهذه حركات لحاجة فلا بأس بها. Thot shejhu, edhe si kurse tjetë pra lëvizje që s'jam prej lëvizjeve të namazit, mirë po për nevoj, si kurse ka vepruar ai sallallahu alaihi wasallam duke bër namaz, ka hipur në mimberin e tij sallallahu alaihi wasallam dhe më pas ka zbritur, e gjithë kjo duke qenë në namaz, përse që ta shohin sahabët se si bëhet namazi. Pra thotë shehu, këto janë lëvizje për nevojë, të cilat nuk e prishin namazin. Kjo ishte për shtimin në namaz, pra të shtoj diçka prej që është prej pjesëve të namazit, si kurse ruku, sujud, apo diçka tjetër, dhe të bëj lëvizje të cilat të tepërta, të cilat s'kan të bëjnë me namazin. E dyta, lloji i dytë është mangësia, të lej diçka të mangët prej pjesëve të namazit. Thot Ibn Qudame, ad-darbu thani an-naqs. Lloji i dytë, pra i sejdës të harresës, është mangësia. Thot Sheikh Salih al-Fauzan, al-qismu thani min as-sahwi fi as-salati an-naqsu ka an yusallima fi adh-dhuhri mathalan min rak'atayn mithla ma hasala lin-nabi sallallahu alayhi wa sallam sahiyan thumma tadhakkara wa dhukira fa innahu ya'udu wa yukammilu salatahu wa yasjudu lis-sahwi. Lloji i dytë, thotë shehu, pas që ka të bëjë me harresën në namaz, është mangësia, sikur se t'jap selam në namazin e drekës në dy rekate. Thotë ashtu edhe sikur se i ka ndodhur profetit sallallahu alaihi wasallam me harresë, dhe më pas është përkujtuar apo i është kujtuar atij sallallahu alaihi wasallam. Nëse ndodh kjo, thotë shehu, ai kthehet, pra kthehet në namaz në teşehhud, e plotëson namazin e ti dhe në fund bën sujud e sehu. Pra kthehet, e plotëson namazin e ti, e plotëson mangësin që mund këtë lënë dhe më pas bën sujud e sehu. Thot Ibn Qudame, ke nisjani wajibin, shembulli si kurse të harroj një wajib prej obligimeve të namazit, shejhu thot, ke nisjani wajibin, ke en nesijet të shahud el awel, او نسي ان يقول سبحان ربي الاعلى في السجود او سبحان ربي العظيم في الركوع او نسي بعض تكبيرات الانتقال فهذا يجبر بسجود السهو. Sikurse të harrojnë të një obligim prej obligimeve të namazit, sikurse të shahudin e parë, apo sikurse të harrojt thot subhan rabbi al-ala në sejdë, apo sikurse të harrojt thot subhan rabbi al-azim në ruku, apo si kurse të harojnë do njërin prej tekbirateve të intikalit, pra të ndryshimit pozitave në namaz, thot që i hu gjitha këto përmisohen me sejden e harresës në fund. Ve in kame anit të shahudil awali, fe dhekera au dhukira, kable en jestetim me ka imen, rajaa fe eta bihi, ve in istetem me ka imen, lem jërgjë. Thot Ibn Qudame, nëse qohet nga të shehudi i parë dhe dikush e përkujton dhe për para se ta plotsoj kiamin ngritjen në këmbë, thot që i huater kthehet
kthehet, ndërsa nëse e plotëson qiyamin dhe ngritet në kohën plotësisht, atëherë nuk kthehet për ta plotësuar pra të shehudin që e ka harruar. Sikurse në një rekat, tre rekatësh apo katër rekatësh, në rekatin e dytë, pra në të shehudin e parë, ta harroj dikush dhe qohet në komb, nëse është ngrit në komb, nuk kthehet dhe bën sujud e sehu në fund. Mirë për nëse i kujtohet apo e kujton dikush për para se ta plotësoj ngritjen komb kiamin, atëherë kthehet për ta plotësuar këtë wajib, këtë obligim të shehudin e parë. Dhe këtë e shpjegon edhe Sheikh Salih Al-Fauzan ku thot, yani idha tarakat tashahhud al-awwal wa huwa wajibun fa qama wa nasiyahu. Sikurse ta lej tashahhudin e parë dhe ajo është obligim të qohet pranë kom dhe të harroj, fa in tadhakkara qabla an ya'tamida qa'iman wajaba alayhi al-julus wal ityan bit tashahhud al-awwal. Nëse gjatë ngritjes i kujtohet se e ka lënë këtë tashahhud apo e kujton dikush, atëri obligohet që të kthehet dhe ta plotësoj këtë obligim, pra të shehudin e parë. Li ennehu lem je fut, përse pasi që nuk i ka humbur koha, akoma ka mundësit kthehet dhe ta bëj këtë obligim. Wa in kane i atemede ka imen, fe innehu la jeglis. Mirë po nëse plotëson kjamin, gritet ma në këmbë, hy në kjam, apo filon me ledzimin e surës Fatiha të rekati tjetër, fe innehu la jeglis. Atëherë, nuk i lejohet që të ulet. Li ennehu dëkhale fir rukni thani, pasi që ajmo tash ka hyr në shtyllën tjetër. La jargjiu minë rukni li ejli lë wajibi wa hua të shahud. Pa nuk e len shtyllën e namazit për të këthyr për të plotësuar një obligim wajib. Për asyje se shtyllat e namazit janë të patjetërsushme, dërsa obligimet për shkak të harresës përmisohen me sujud e sehu. Thot Ibn Qudame, wa in nesiye ruknen, fa dhakarahu qabla shuru'ihi fi qira'ati rak'atin ukhra, raja'a fa ata bihi, wa bima ba'dahu, wa in dhakarahu ba'da dhalika, batalati rak'atu allati tarakahu minha. Tash autori, rahimahullah, përmend nëse dikush harron ndonjë prej rukneve të namazit, pra ndonjë prej shtyllave të namazit. Dhe nëse e kujton dikush, pra ka harruar sejdën, ka bërë një sejdë më pak, apo ndonjë rukën tjetër, ndonjë shtyllë tjetër prej shtyllave të namazit, dhe i kujtohet për para se të filloj me ledzimin në rekatin tjetër, pra për para se të filloj i kujtohet që e kalon këtë rukën, thot që i hukthehet dhe e plotëson këtë rukën. Pra kthehet tek pozita e harresës, çka ka harruar kthehet aty dhe e plotëson këtë dhe i plotëson se në çvim pas ti. Mirë po, nëse i kujtohet kjo pas fillimit të leximit në rekatin tjetër, pra pasi është shu, i është kujtuar se ka harru një seqde, mirë po ka fillu me surën El Fatiha, atëherë, thot shejhu, batalet i rekatu, elleti të rakehu minha, rekati në të cilën kalon një shtyl, i anulohet dhe nuk logaritet. Sheikh Salih El Fauzan e shpjegon në mënyrë më të qartë dhe thot, i dhe nesi ja ruknen minar rekati, kan nesi rruku e minar rekati, e u nesi e seqdeten minar rekati, thumme dhekera au dhukira kable en ja'temide fir rekati thanije, ade, wa eta bima nesijehu, wa bima ba'dahu, wa jes gjudu lisehu. Nëse haron dë një rukën, dë një shtyr në një reqat, si kurse të haroj një ruku, apo ndë një seqde, dhe e përkujton dikush për para se të qohet, drejtohet në komp, dhe për para se të filloj me ledzimin në rekatin tjetër, to që ihu, pra nëse i kujtojt për para, atër kthehet dhe e plotëson atë që e ka harru dhe vepra që vim pas saj dhe më pas në fund bën sujud e sehu.
أما إذا ذكره بعدما شرع في القراءة من الركعة الثانية وهو تارك لركن من التي قبلها كقراءة الفاتحة أو الركوع أو السجود فإنه يستمر ولا يعود. Thot, mirë po, nëse i kujtohet pra se ka haruar një shtyllë prej shtyllave të namazit, si kurse të këtë haru një seçde, apo një ruku, apo surën el fatiha tek rekati me parshëm, dhe i kujtohet kjo pasi që të filloj me rekatin tjetër dhe me leximin tek rekati tjetër, pra ka filluar me leximin tek rekati tjetër dhe i kujtohet se ka haru diçka, thot shejhu fe innehu yastamirru wa la yaud, atëher vazhdon me këtë rekat që e ka nis dhe nuk kthehet për ta plotësuar. Wa talghu ar-rak'atu allati taraka minha ar-rukn, dhe i anulohet i gjithë rekati në të cilën ka harruar një shtyllë prej shtyllave të namazit, fela yahsibuha, nuk e logarit, si kurset mos e ketë bërë. Fe të siru thanjetu hje me hellel ula, o ju kemi lu salatehu e jesë gjudu lisehu. Pra në këtë rast, rekati i dytë në cilën ka filluar, logaritet si kurset jetë i pari, dhe i pari në cilën ka harru rukën anulohet komplet, dhe më pas e fal namazin, do me thonë, aq rekate sa është, dhe në fund bën sujud e sehu. Dhe se fundmi, tek mangësia, pra tek lloji i dytë, Ibn Qudame përmend një mesele dhe thot, wa in nesija arba sejadatin min arba i rakaat, fe dhekera fit të shahudi sejada fil hali, fe sahat lehu rakaatun, thumme jeti bi thalatha rakaat. Nëse dikush haron, 4 sejde, në 4 rekate, pra në 4 rekate janë 8 sejde, nëse në gjdo rekate ka harun nga një sejde, dhe ka bo vetëm një, nuk i ka plësuar të dyja, dhe i kujtohet kjo në të shehudin e fundit. Thot shejhu, e thot Ibn Qudame, atër me njëherë shkon në sejde. Fa sahat lehu raka, në këtë rast ati i quhet vetëm një rekat. Rekatin e cilin e ka plëcu një sejde, ka pasu, pra nuk i ka kaluar koha për ta plëcu këtë rukën. Dhe më pas thot, thumë me jeti bi thalathe rakaat. Dhe pas këtij rekati i vjen dhe i bën edhe 3 rekate të tjera. Pra arsyeja pse ka lënë nga një rukën në çdo rekat, të gjitha rekatet i anulohen përveç atij që ka pasur kohë për ta plotësuar. Thot Sheikh Salih, idha nesiya min kulli rak'atin sajdatan hina idhin takunu salatuhu kulluha naqisa. Nëse haron në çdo rekat një sejdë, atëheri bie që tjeti gjithë namazi i ti i mangët. Fa hadha idha sajada fil hali sahhat lahu ar-rak'atu al-akhiratu faqat. Ky njeri nëse shkon në sejdë me një herë në rekatin e fundit, i llogaritet dhe i quhet ti vetëm rekati i fundit. Wa tabtulu ma qablaha min ar-rak'ati allati taraka minha sajdah. Dhe i anulohen dhe nuk i llogariten të gjitha rekate tjera ku nëse cilin rekat ka haruar nga një sejde, o ju kemmilu salatehu fe jeti bi thelatha rekat, pra e plotëson namazin, pra e plotëson 3 rekatet e mbetura më pas. Thot Ibn Qudame rahimahullahu ta'ala, wa thalithu e shek, dhe loji tret është dyshimi. Thot Sheikh Salih al-Fauzan, الشك انتهى المؤلف من الزيادة ومن النقص وكلاهما حصل للنبي صلى الله عليه وسلم. Pra autori pasi që ka përfunduar me teprimin në namaz dhe me mangësinë në namaz, ka ardhur tek dyshimi. Pra nëse dyshon, a kalon diçka apo jo. Sa i përket naksit dhe pra sa i përket shtimit, teprimit dhe mangësis, thot Sheikh Salih al-Fauzan, të dyja i kanë ndodhur të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Sa i përket mangësis, faqad sallama sallallahu alaihi wasallam fi al-asri min rak'atayn. Ka dhënë selam në namazin e asrit në të shahudin e parë, pra në 2 rekate. Was-sahabatu habu an yaqulu lahu shay'a wa la yadruna fala'alla as-salata kusirat. Pra sahabët kanë përshpejtuar që t'i thonë diçka, mirë po nuk e kanë ditë, ndoshta namazi është shkurtuar,
فسكتوا ذكن هشتر. فقام النبي صلى الله عليه وسلم من مكانه واستند إلى خشبة في المسجد. برا كتوكان هشتر ذا إدرغوري الله صلى الله عليه وسلم وشن قريد نقافندي كوش فالور ذا وشن بشتاتور بن يدرون جامي. فقالوا له هل قصرت الصلاة يا رسول الله ونسيت. Pra i kanë thënë, a është shkurtuar namazi o i dërguar i Allahut, apo ke harruar? A i sallallahu aleyhi wa sallam e tha, lem tuksar wa lem ansa, as që është shkurtuar, mi pas kam harruar. Fe gja e rajulun ju kalu lehu dhul jedin, li enne jedehi tawilatani, fe kale, bela ja rasul Allah, nesit, sallejt e thnetein. Pra ka ardhur kjo njeri që është njohur, me nofkën dhul jedin, pasi që i ka pasur duar të gjata dhe ka thënë, po i dërguar i Allahut ke harruar, na ke falur dy reçate. Në këto moment, i dërguar i Allahut sallallahu aleyhi wasallem, është këthyër ka sahabët e ti dhe ka thënë, e sadaka dhul jedin, pra e thot vërtetën dhul jedin, ata kanë thënë, kalu nam, po. فعاد صلى الله عليه وسلم إلى مكانه وأكمل صلاته ثم سجد سجدتين. نكتراست أشكثير نفندين أتي صلى الله عليه وسلم ذا أكابلت سوار نمازين ذا براكارد مدورة كاتت تيرا ذا مباس كابر سجد دو سجدة هريسس ذا مباس كاثن صلى الله عليه وسلم ولكن إنما أنا بشر أنسى كما تنسون فَإِذَا نَسِيتُ فَذَكِّرُونِ. Pra unë jam një njeri si kurse ju, harroj si kurse harroni, andaj nëse harroj diçka më përkujtoni. وَإِذَا شَكَّ أَحَدُكُمْ فِي صَلَاتِهِ فَلْيَتَحَرَّ الصَّوَابَ فَلْيُتِمَّ عَلَيْهِ ثُمَّ لِيَسْجُدْ سَجْدَتَيْنِ. Dhe nëse dikush për juve dyshon në namazin e ti, leta kërkoj pra të saktën, leta kërkoj të vërtetën dhe leto plotësoj mbi të dhe më pas letë bëjë dy sejtë të haresës. Përfundoj hadithi i të dërguarit të Allahut sallallahu aleyhi wa sallam. Thot që i kësali Halfauzan, pra ky ishte argumenti që i kanë dhodhur të dërguarit të Allahut sallallahu aleyhi wa sallam të këllon mangët diçka në namazin e ti. Sa i përket shtimit dhe teprimit në namaz, thot që i kësali Halfauzan, أما الزيادة فقد قام صلى الله عليه وسلم للخامسة فصلى خمس ركعات. سايبركت شتاسس يدرقواري الله صلى الله عليه وسلم وشنقريت نا ركات أبست ذي كفالوا البس ركات. ثم لما سلم قالوا له يا رسول الله زدت في الصلاة كركضان سلام بس ركات التبست يكان ثانو يدرقواري الله كشتون نماز Sallejte khamsen, pra i ke falur 5 rekate. Në këtë rast, sallallahu aleyhi wa sallam, sejde sejdetejn i sehwi, o sahat salatuhu. Pra në këtë rast, i ka bërë 2 sejdet e haresës dhe namazi i këtyre ka qenë i sakt. Ky është argumenti sa i përket të primit dhe shtesis në namaz. Sa i përket dyshimit, Loj të tretë, thot që i kësali Halfauzan, emme shek, fe idha shekke fi adedi rrakaati, au shekke hel sejede, au hel rrakaa, au shekke hel kara al fatihate, fe idha lem jetë rëgjah indahu shejun, fe innehu jebni alel jekini, wa jesjudu lissahwi, wal jekinu hua ennehu lem jefalil meshkuke fi. Thot, dërsa sa i përket dyshimit, Nëse dikush dyshon në numrin e rekateve, apo dyshon a ka bërë sejdë apo jo, apo dyshon a ka bërë rukun apo jo, apo dyshon a ka lezu surën el fatiha apo jo, dhe nuk anon, dhe me thonë, nga asë njëra anë a ka bërë apo jo, mirë po është 50-50, Fe inë hu jep një alel jakin, në këtë ras kjo njeri ndërton bi atë që është e sigurt bi jakinin dhe më pas bën sujud e sehu. Val jakinu hua enne hu lem jef alil me shku kefi. Qka është jakini, ajo e sigurta qka është? Tho që i hu e sigurt është, saj nuk e ka bërë veprën në të cilën dyshon.
Si ta shërojmë këtë me shembul, thot shejhu, wa ata birrabia, thot shejhu, fa idha shekka hel salla thalathen au arbaan, gjaalaha thalathen, li anna l'akalla al mutajakin. Pra nëse dyshon, a i ka falur tre rekate, apo katër rekate, dyshimi është tre apo katërt, si vepron, ndërton bi të sigurtën, dhe i logarit si kurse të këtë bërë tre rekate dhe e plotëson të katërtën. Wa ata birrabiati wa sejda lisahwi. Pra vjen me rekatin e katërt dhe bën sejdë të harresës. Emma idha tarajjaha indahu ahadul amrayni fa innahu yabni ala ghalabati dhanni wa yasjudu lisahwi. Mirpo, nëse anon diku, pra dyshon ai ka bërë tre rekate apo katër rekate, mirpo më i sigurt është se i ka bërë katër. Atëherë thotë shehu, atëherë ky njeri ndërton dhe vepron si pas asaj që mendon se është më e sakta dhe më pas prapë se prapë bën sejdë të harresës. Thot Ibn Qudame, Femeta shekke fi tërki ruknin, fe hua ke tërku. Dhe kurdo që dikush dyshon në lanjen e një shtylle të namazit, pra dyshon, atëhere logarit si kurset mos e ketë bër atë rukën, pa si kurset ta ketë lën. Thot Sheikh Salih al-Fauzan, i dha shekke fi tërki ruknin, ka kira e til fatihati, au i rrekhati, au i sejdeti, fa innehu, julghi shekke, wa ju kemmil salatehu, wa jesjudu li sehwi, li annel asla ademu. Nëse dyshon pra në lënjen e ndo një shtylle, si kurset lezimi surës Fatiha, apo dyshon se kalon një rekat, apo dyshon se kalon një sejde, thot që i huky njeri janë byllë derën dyshimit. Pra janë byllë derën dyshimit dhe nuk e logarit. Nuk e logarit rekatin në të cilin ka dyshim. Pra e anulon. O ju kemmil salatehu, thot që i huky e plotson namazin. Pra vjen me atë rekat në të cilin dyshon se kalon do një shtyllë prej shtyllave të namazit, o jesë që du lisë sehwi, dhe më pas e bën sejdën e harresës. Përse? Thot që i hu pasi që li enel asla ademu, pasi që origjina është, mos e këtë bërë këtë rukën, për deri sa dyshon, origjina është si kurse nuk e ka bërë atë. O in shekke fi adedi rrakaati bena alel jakin. Dhe nëse dyshon në numrin e rekateve në namaz, pra duke që në namaz, atëherë kjo njeri ndërton bi atë që është e sigurt. Argumenti kush është për këtë, thot shejhu limarua muslimun an Ebi Saidin il Khudri, radhiyallahu anhu, kal Rasulullahi sallallahu aleyhi wasallam, Idha shakka ahadukum fi salatihi falam yadri kam salla thalathan am arba'a falyatrahi shakka walyabni ala mastayqan thumma yasjudu sajdatayn qabla an yusallim. Pra se transmeton Muslimi nga Ebi Said al-Khudri radhiyallahu anhu ku thot ka thani dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ai cili dyshon në namazin e tij dhe nuk e di pra është i dyshimt a ka falur 3 apo 4 rekate, le ta largoj dyshimin dhe le të ndërtojmë mbi atë që është i sigurt dhe në fund le të bëj dy sejdë të harresës përpara se të jap selam. Dhe më pas Ibn Qudame thot, wa li kulli sahwin sajdatan, pra dhe për çdo harres ka dy sejdë. Do të thot shejhu se sejdëja e harresës janë dy. Sheikh Salih al-Fauzan thot, pra kur bëhen këto sejdë, thot je gjuzu en jesë gjude sejdete i sehwi qëble selam, o je gjuzu en jesë gjude huma abade selam. Lejohet që ti bëj dy sejdët e harresës para selamit dhe lejohet që ti bëj ata pas selamit. Walakin al-afdala ennehu in kane së gjudu an naksin fe innehu jakunu qëble selam. Mirë po më mira është nëse sejdeja harresës bëhet për diçka të mangët namaz, pra bëhet për mangësi në namaz, to që hu më mira është që të bëhet para selamit.
وأما إن كان عن زيادة فيكون بعد السلام dhe nëse bëhet kjo sejde për diçka më tepër në namaz, pra ka harru dhe ka vepru diçka më tepër në namaz dhe bën sejde të harreses, atër më mira është që ta bëj pas selamit. To që një kjo është më mira. Felau seha fi salati iddet e marratin, fe innehu jekfi sejde tani li kulli me seha fi. Dhe nëse harron, përment diçka dre shejhu dhe shkurt, nëse harron në namazin e ti, disa her, thot që ihu atëheri mjaftojnë këti njeri u vetëm dy sejde për se cilën harres që ka pasu në namaz. Pra, nëse është rukën, pa tjetër që duhet plotësohet dhe të bëhet, pasi që pa të nuk logaritë të treqati asë namazi. Më pas thot, Ibn Kudame, thumë me jetë e shahedu e ju sellim. Dhe më pas, e ka fjallën pas sejdes të harresës, bën të shehut dhe jep selam. Mirë po, Shekh Salih Al-Fauzan thot, emma kaunuhu jetë shehedu fe innehu mërgjuh. Sa i përket asaj që ka përmendur autori se bën të shehut prap pas sejgjes të haresës, thot që nuk është e sakt. Wasawabu ennehu la jetë shehet. E sakt është që nuk bën më të shehut. Mirë po, li ennehu jekfit të shehudul awali mjafton të shehudi i par. Fe jes gjudu sejdetejni ve ju sellimu fil hal. Pasi që i bën dy sejgjet e harresë, thot që i hu jep me njëherë selam dhe nuk e përsërit prap të shehudin. Thot Ibn Kudame, vëlejse alel me mumi së gjude sehwin, illa en jeshue imamuhu, fe jes gjudu mahu. Thot, nuk ka për me mumin, pra për atë që falet mas imamit, për gjematlijun, thot, nuk ka së gjude sehu, nuk ka sejgjet të harresës. Pra nëse falen me imam dhe dikush prej gjematit haron, bënte, përdyshon, nuk ka për këtë sejgje të haresës. Mirë po, nëse haron diçka imami, atëherë të gjithë bëjnë sejgje të haresës me të. Tho që i kësali Helfozan, i dhe dëkhel el me'mumu me al imami min awwali salati, o hasale alejhi sehun khasun, fe innel imame jetë hemmeluhu anhu, wala jesgjut. Pra, nëse ai njeri i cili falet pas imamit, pra me mumi, e ka filluar namazin e ti prej fillimi me imamin dhe i ndodh ndonjë harres në namaz, atëherë thot shejhu, ky njeri nuk bën sujudë sehu, mi po vepron si vepron imami dhe imami e mban, do me thonë, harresën e këti. Mirë po, emma i ndëkhele fi ethna i salati fe sara mesbukën. Mirë po nëse futet në namaz, mirë po imami ka fillu më herët në namaz, pra kë ka ardhur me vones, thumë hasale minhu sehun me al imam. Më pas i ka ndodhur, pas i që ka ardhur me vones, i ka ndodhur ndo një harres në namaz, pa më pas i shashë mangësi apo të prim. E u ba'de me aqa me jekdi, pra i ka ndodhur duke u falë me namazin, pas i që ka ardhur me vones, i ka ndodhur duke u falë me namazin, duke u falur me imamin i ka ndonë ndo një harres, apo pas plotësimit rekatit, pra imami jep selam dhe kyqohet për ta plotësu rekatet e mangëta i ndodhë ndo një harres, në këtë ras, fe hedha jes gjudu lisehwi, vela jetë hemmeluhu l'imam. Në këtë ras, kjo njeri duhet që të bëj sejde të harresës, dhe imami nuk e mbandu me thonë harresën e këti. Emma i dha sehel imamu, e lem jeshel me mumu, dhe innehu jesgjuru me al imami, li ennehu tebi'an lil imam, li kaulihi sallallahu aleyhi wa sallam, innema gju ila al imamu, li ju e temme bih. Mirë po, nëse haron diçka imami, dhe gjemati mrapa nuk ka haruar asën, mirë po imami ka haruar diçka, dhe imami bën sejde të harresës në namaz, atëherë edhe gjemati bëjnë sejde të harresës me imamin. Përse? Pasi që ai sallallahu aleyhi wasallam e ka thënë, innema ju ila al imamu li ju temme bih, imami është bërë për të ndjekur. Pra ndiqet në këtë ras imami është obligim që të ndiqet. Wa men seha imamuhu fet tesbihu lir rijal. Pra nëse gabon apo haron diçka imami, thot Ibn Kudame, është tesbihi për burrat. Pra të thonë subhanallah për ta përkujtuar.
Thot Sheikh Salih Al-Fawzan, إذا حصل سهو في أثناء الصلاة كان قام الإمام ولم يتشهد أو نسي ركعة مثلا فإن الجماعة ينبهونه بما جاء في الحديث إذا نابكم شيء في صلاتكم فليسبح الرجال ولتصفق النساء. Nëse i ndonë të një harres në namaz imamit, si kurse të qohet imamin nga të shahudi, pra të haroj dhe të qohet, apo të harojnë dë një rekat të mos e bëj, atëherë gjemati mrapa e përkujtojnë dhe ja bëjnë me dije, pasi që ka arru në hadith, ku ka thëna i sallallahu aleyhi vesellem, i dhe nebe kum shej unë fi salatikum, fel ju sebi hirrijal, nëse ju ndodhë diçka juve në namazet tuaja, pra let bëjnë të zbih burat, let thonë subhanallah, vëli të safikin nisa dhe let i gjuajnë duart pra njëra me tjetërën gratë. Dhe së fundmi i thotë Sheikh Salih, ju sebi hur rijalu fe jakulu subhanallah, hatta jetë nebbehu l'imam. Pra bëjnë të zbih burat dhe thonë subhanallah që ti kujtohet imamit se ka haru diqka, vën nisa u la të te kellem. Dhe sësaj përket grave, ata nuk flasin, mirë po bëjnë të sfik, pra e gjuajnë dorën me tjetërën. Kështu thot Sheikh Salih Al-Fawzan, hafidhahullahu wa ra'ah, kështu ka urdhëruar i dërguar i Allahu sallallahu aleyhi wa sallam. Mjaftohim me kaq, subhanak Allahumma bihamdik, sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Ta'allam ala al-ulama. حتى تعرف الإسلام صحيحاً